Për shembull kam has shkolla që ngroheshin me gaz i kemi nxjerr me një herë në mënyrë urgjente sobat gazit dhe bomblat nga shkollat dhe nuk mundet. Pra, bashkitë janë detyruara të krijojnë mundësit për ngrohjen e shkollave. Ky ishte prononcimi që drejtori rajonal i arsimit Bardhok Pula i bëri në nëntor të vitit 2019, por pavarësisht lajmërimit se po merren masa për eliminimin e bombullave të gazit në klasa, në Shkodër janë të shumta shkollat të cilat përdorin gazin për ngrohje. Star Plus ishte në shkollën 9-vjeçare 10 kurriku për të kuptuar nëse ngrohja me gaz është eliminuar, por përgjigje që morëm nga nxënësit ishte tjetër. Sipas tyre, gazi mban erë të rëndë dhe kjo gjë e bën të vështirë qëndrimin në klasa. Me gaz. Janë disa klasa që kanë dru, por shumica klasave ngrohen me gaz. Po, jemi të gjithë me gaz. Do një herë të marrën gaz dhe kemi shumë toftë. Po, kena frikë se më shpërthen gazi ka i herë. Po, ka ndonë një incident një herë. Ka ndonë një incident që ka shpërthy gazi dhe një fëmija dëmtu në kam. A djegë. Që me pas ma mirë sop me dru, për mu nëzhej ma shumë se gazi na duke të rezikshme si të tanjë. Se mund edhe në mush për hapë për shumë, me pas rezishe për jetën. Gazi jo nga shumë aron të keshja. Ata kërkojnë që ngruje në klasat të tyra të kthehet me dru. Sigurisht, por të pakten kemi një, disa kla, për shembull, disa shkollën nuk kanë nxim një hiq. Të pakten ne kemi një gaz. Por më mirë është me dru, dihet. Po, do të ishte më mirë me ngro me dru. Shkolla 10 kurriku është vetëm një nga shumë shkolla që përdorin gazin për të ngrohur nxënësit në klasa. Prej kohësh është lajmëruar se një situatë e tillë do të eliminohej, por siç duket, situata vazhdon të mbetet e njëjtë.